Në lajme juftojmë të ndiqni, kreu I KQZ-s del kundër ministrit të diasporës për regjistrimin e emigrantëve, cili bashkë shprehet se asnjë emigrant nuk mund të votojë nëse nuk ka deklaruar adresën ku banon jashtë vendit. Majko tha javën e kaluar se ky regjistrim nuk ishte I nevojshëm për emigrantët. Varianti I ri I koronavirusit I zbuluar në Britani mund të ketë mbërritur dhe në Shqipëri. Shefi laboratorit të mikrobiologjisë në QSUT, Andi Koraqi, thotë se fluturimet me Britaninë u ndaluan shumë vonë. Në disa vende europiane janë shfaqur raste të këtij virusi. Vdes në aksident çifti bashkëshortëve. Makina e tyre ra në një kanal me ujë tek vendi quajtur Kthesa e Qarrit në Fier. Banor të zonës thonë se vendngjarja është një teren I rrezikshëm dhe pa sinjalistik rrugore. Bashkëshortët ktheheshin në Tiranë pas vizitës tek vajza në Fier.